Prokuroria për krimet të rënda e nden nuk afirmosur marveshën e bashkëpunimit me pilotin italian Guido Andrea Guidi, pasi të shojtë sa i nuk thotë të vërtetën. Në dy rastet e marjes në pytje, 69 vjeqari ka dhenë versionet të ndryshme. Prokuroria për kryen verifikimet para prake për të saktesuar nësë është e vërtet ajo që thot të 69 të vjeqari. Guido Andrea Guidi pretendon se nuk është pritur në pistë nga ndonjë person dhe nuk ka ngarkuar kanabis në avion, por ekspertët avi aviacionit kanë përpiluar një raport ku hedhin dyshime se avioni është ngarkuar dhe në momentin që ka tentuar të ngrihet, ka pësuar defekt për shkak të peshës. Në vendin e ngjarjes prokurorët gjetën mbetje zjarri. Sipas tyre piloti mund të jetë orientuar me zjarr sinjalizues për të bërë uljen. Nga kjo lindin dyshimet për orën e uljes avionit në pistën e improvisuar në fshatin Gotull të Ishmit. Piloti italian mund të jetë nisur natën nga Italia dhe në të zbardhur ka zbritur në pistën e improvisuar. Aty është ngarkuar me peshën e tepërt dhe ka tentuar të ngrihet por ka psur defekt në rrotën e parë. Në vendin e ngjarjes janë gjetur disa vida të liruara të pjesës së jashtme të trupit avionit, i cili është anuar në krah. Ekspertët thonë se për shkak të mbipeshës dhe errës kundër avionit, mjeti nuk ka mundur të ngrihet dhe është anuar sepse çantat nuk ishin fiksuar si duhet të brenda në bord. Si dhe gjatë tentimit për të ngritur, mbipesha dhe tërheqja e gravitetit ka qenë e madhe sa nuk ka arritur të përballojë avioni, duke shkaktuar lirimin e disa vidave të jashtme të krahëve ose pjesëve të tjep tjera të trupit avionit që janë gjetur nga hetuesit. Pavarësish këtyre dyshimeve në bordin avionit, ekspertët nuk kanë gjetur gjurë ma shashit, por kjo nuk preashton faktin se Mali ka qeni vendosur në qantat të mdha dhe dheri në ardje në policis në 9.30 minuta. Avioni mund të jetë pasruar. Hetu si dyshojnë se personët të tjerë që prisnin avionin ja larguar me mjetë e lundrujës e nga deti, qka ka bërë që prokuroria të kërkoj kapitenerisë dursit të dhëna për identifikimin e mundshëm të ndonjë mjetë i lundrujës në orën e partë të mëngjesit të sajnë Por veç kësaj, prokurorët kanë kërkuar nga kompani të telefonisë lëvizjes të vënë në dispozicion në bazë të qelizave të gjithë lëvizjet e numrave të telefonit në zonën ku ka ndodhur ulja avionit Piper nga piloti 69 vjeçar Andra Guidi, tashmë nën hetim për akuzën e shkeljes së hapësirës ajrore.